Kështu që ky është një rrezik i madh. Çdo të ndodhi në rast se, dhe kjo është shumë e mundur, AFD-ja do dali parti e dytë, CDU-ja dele para, këtë jam i sigurt, dhe AFD-ja nuk është fare çudi të dali parti e dytë, sidomos në rast se SPD-ja, socialdemokratët, do të shkojnë me Scholz-in. Sot lexova alarmin e krye në Gjermani, me Scholz-in nuk ka asnjë shans. Me atë Pistorisin, ministrin e mbrojtjes, jo se është e sigurt, po do mbidhet një lule për nesër që të fitoj nesër, ndryshe SPD-ja merr fund. Pra, në rast se SPD-ja shkon keq, atëre AFD-ja do dali e dyta dhe do dali patjetër mundësia që o do të bësh koalicion me AFD-n, e cila është shumë e papranueshme për CDU-n, ose do shkosë në zgjedhje të reja. Po në rast se shkohet në zgjedhje të reja, atëre po rikujtoj këtu para 120 vjetëve, e ka përmendur librin, Hitleri këtë punë bëri. Unë nuk duat bëjnë krasim këtu, sot të Hitleri, por a i bënde zgjede në gjdo vit, 3-4 zgjede, dhe sa erdi pushtet formalisht në mënyrë të rishme. Kjo tani mund të ndodhi edhe në Gjermani dhe e do t'jetë shumë rezishme për Gjermanin, për Francën, për Italinë, për Hollandën, ku e djatha ka në pushtet, dhe për vëndet tjera. Aq më tepër, e nëzitu si shatë ju nga fitoria e bushme e Trumpit. Pra Gjermania vërtet ndodhet në një situatë të vajtueshme, të mjerueshme, nga ana politike, nga ana ekonomike, nga ana institucionale. Me të drejtën, unë nuk e kisha menduar kur në jetën time ta shikoja Gjermanin në këtë gjendje nga viti 1949 e deri më sot. Scholz i gatshëm për të biseduar me Vladimir Putin, ka nisur në këtë mënyrë fushatën elektorale. Scholz, është kjo një përpjekje për të marrë edhe votat e atyre gjermanëve që nuk e duan më luftën, që duan paqen, që kanë pasur deri diku dhe një marrëdhënie të mirë edhe për shkak të biznesit të vazhdueshëm që Gjermania ka bërë me Rusinë?